Interesant, po unë e fiks për këtë arsye që tha Erdonito e kom mbyll llogarinë tem Facebook. Do të thonë sa herë kom qenë, e kom pa që u dik dikush. Edhe dashtë se s'dashtë të ndikoj shumë keq në psiqik. Vdiq në moshën 20 vjeçare, vdiq në moshën 18 vjeçare, s'di pse duhet mu postu çdo. Unë që ata i kom hek edhe like, që i kom post portalet, e kështu ja kom bo ketve online, se për një shumë dojnë në trama. Prap kishin më mdalë, gjysh si për inatën, di tash e i bollu bo. Veç ja bën hide post, s'ta qatë mo. Qatë faqe mos ta qatë. Pas ka ndreqër Erdoniti algoritmi. Po se për një me e kom po që kur i kom hek algoritmi me njerëz dekun, tash imagjinoj. Kur i kom hek like për i portalev, e poshtë sa i shakoni ngarkum në mënyrë emocionale edhe psikologjike të po lloj lloj lajmi ose për shembull një vetë ku një fëmijë përfundon tragjikisht ose kështu që na ka ndodhur dikon në botë, po prapë se prapë prekën, me rëndësi është që mundi mirë edhe kështu që ja u hek like-in edhe i bën algoritmi mandej vetë çka don ti me po, nëse do me po.